Komiteti i ekspertëve deklaron se pandemia është në nivele të ulta, nuk pritet një valë e re në vjesht, zbulohen vetëm 10 raste të reja. Qeveria paguan miliona për të furnizuar me ushqime spitalet, por shumë pacientë ankohen për sasinë dhe cilësinë e produkteve. Damian Gjiknuri thotë se shumica është gati ta finalizojë reformën zgjedhore bashkë me Partinë Demokratike, por për çështjet kryesore do të pyetet Odir. Strasburgu i jep të drejtë qeverisë Rama për skemën e kompensimit financiar të pronave. Rrëzohen të gjitha paditë bëra në gjykatë. Tragjedi në një fshat të Beratit, një i moshuar bashkë me djalin dhe nipin humbin jetën nga asfiksia në një pus pas shpërthimit të gazit natyror. Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve në televizionin kombëtar Vizion Plus. Shkojmë tani më gjërësisht dhe me radhë. Pandemia në Shqipëri është në nivele të ulta dhe nëse vijon kështu, lehtësimet për njerëzit do të jenë edhe më të mëdha. Komiteti Teknik i Ekspertëve gjatë një komunikimi me kryeministrin Rama siguroi sot se nuk do të ketë një valë të dytë të virusit në vjesht. Ndërkohë ekspertët u treguan skeptik për praninë e sëmundjes në Shqipëri para muajit mars. Komiteti Teknik i Ekspertëve është i bindur se pandemia në vendin tonë është në nivelin më të ulët. Të mbledhur në një komunikim virtual nga kryeministri Edi Rama, ekipi mjekëve që u kujdesën ta vlerësonin për strategjinë e ndjekur nga vetë ai në përballjen me virusin vdekjeprurës, ekspertët patën rastin t'ua komunikojnë vetë qytetarëve se situata është nën kontroll. Këtë siguri koka e ekipit të Komitetit të Ekspertëve Mira Rakacolli e merr nga numri i ulët i të infektuarve, pacientëve në terapi intensive dhe rastet e jetëve të humbura. Kemi thënë që treguesi litor do të ishte mbi 15 raste nga mesatarja, që normalisht sot e kemi 11 raste në ditë, jo mbi mesatarin. Do të ishte në rishtrimeve ke 90-a, jemi tek 30-a, ato që do të ishin në kujdesin intensiv do të ishin mbi 20. Pra, treguesit që janë flasin që e kemi të kontrolluar. Për të mbajtur në kontroll situatën me fillimin e majit dhe me shtimin e masave lehtësuese, bluzat e bardha po ndjekin një strategji të re. Ne kemi të refishuar numrin e testimeve këtë muaj, duke qenë se bie niveli i përhapjes së virusit, atëherë rastet duhet të gjenden në mënyrë aktive. Dhe kjo është arsyeja që ne po përdorim disa metodika të reja duke përforcuar shërbimin e gjurmimit të kontakteve. Ju këshillojmë që vlerësimi i lehtësimit të masave të mos bëhet në inkremente 2 javore, por 1 javore, çka do të na lejojë edhe të jemi më dinamik me të çka duam të bëjmë. Me hapjen graduale, konsiderohet si shyrje, pra të mos heqjen dorë nga ato premisa të mira të sjelljes. Mbledhjen por edhe prezantimin e Komitetit të Ekspertëve me qytetarët pas 2 muajsh luftë me Covidin, siç e quan Edi Rama, kryeministri e shfrytëzoi për t'i dhënë një përgjigje dyshimeve të disa specialistëve të shëndetit publik se virusi ka hyrë në Shqipëri para marsit. Opinioni tim dhe nga rezultatet që kam parë, nuk mendoj që ne kemi pasur Covid ndoshta nga janarja përpara. Sëmundja ka ardhur pasi ka filluar në fqinjin ton Itali dhe pastaj ka ardhur ke neve, për faktin se edhe në personat në risk kemi këto shifra 10%, 11%. Vëmendja jonë që në fund të muajit të dhjetor ka qenë ngritur duke kërkuar raste. I përgjigjem zyrtarisht se pyetje që në shërbimin efektiv nuk mund të pasur kurrësi persona të infektuar nga Covid. Shqetësimi për një rikthim më të fortë të koronavirusit në vjesht, infekcionisti Tritan Kalo thotë se nuk do të ndodhë. Nuk do të ketë një kthim ma të valës Covidit në vjesht, por Covidi do të jetë i përzier në infeksionet e tjera respiratore në vjesht që qarkullojnë në mjedisin tonë mbi 75 deri në 150 vjeçë. Në mbyllje të moderimit të mbledhjes, Edi Rama vlerësoi si sfidë të ardhshme krijimin e planit për riaktivizimin e shërbimit urban brenda dhe jashtë qytetit. Ndonse testimet për koronavirusin janë shtuar, ato kanë zbuluar vetëm 10 raste të reja me COVID-19 në 24 orët e fundit. Të infektuarit janë në gjendje të mirë shëndetësore, ndërkohë që numri i të shtruarve në spitale nuk është më shumë se 38. 10 raste të reja me COVID-19 i shtojnë listës së të infektuarve në vendin tonë, nga 275 të testuar, duke çuar bilancin e të prekurve në 842. Ministria e Shëndetësisë sqaron se të infektuarit janë kontakte të vatrave të vjetra.
Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 275 testime të reja, nga të cilët 10 prej tyre kanë rezultuar pozitiv. 3 prej tyre janë në Tiranë, 3 në Krujë, 2 në Shkodër dhe 2 në Kamës. Është rritur vigjilenca për gjurmimin, testimin dhe identifikimin në kohë të rasteve të reja si dhe të kontakteve të tyra. Në 2 spitalet Covid janë të hospitalizuar 38 pacient, 8 prej të cilëve në terapi intensive. Aktualisht në spitalin infektiv dhe në spitalin Shefqet Ndroqi janë të shtruar 38 pacient dhe vetëm 7 prej tyre janë në terapi intensive. 206 infektuarit aktiv janë asimptomatik, ndërsa numri të shëruarve shkon në 605. 605 prej tyre tashmë janë të shëruar. Në të gjithë vendin aktualisht janë 206 persona aktiv me COVID-19. Pjesa më e madhe e personave të prekur janë asimptomatik dhe ndiqen nga mjeku i familjes. 33 nga të infektuarit janë në moshë pediatrike, ndërkohë që autoritetet bëjnë apel që qytetarët të respektojnë masat e distancimit social. Në javën e 8 të pandemisë në Spitalin Infektiv të Tiranës, fatmirësisht janë të shtruar vetëm rreth 30 pacient. Një ekip mjekësh dhe personeli ndihmës punojnë aty brenda në spital, por në kushtet e një rreziku të lartë, gjë për cilën e gjithë shoqëria u është mirënjohës. Arsye kjo edhe pse edhe shteti u ka siguruar atyre një shpërblim të veçantë. Njëri prej mjekëve të shquar dhe me një zë publik të veçantë në këtë front të luftës me sëmundjen COVID-19 është profesor Tritan Kalo, me cilin do të lidhemi në këto momente. Përshëndetje, profesor. Përshëndetje dhe me mbrëma. Sot keni bërë lajm duke thënë që nuk do të ketë një valë të dytë në vjesht, por virusi mund të përzihet me viruse të tjera. Si keni arritur në këtë përfundim? Duhet të sqarojmë një problem të rëndësishëm. Në vjesht në qarkullim janë ato që quhen virozat stinore, dhe virozat stinore mes infeksioneve të tilla do të jetë patjetër dhe COVID-19. Duhet kemi parasysh një gjë. Në virozat në atë panelin e infeksioneve virale të izoluar tek smurët në periudhën e vjesht dimrit, ekzistonin prej vitesh dhe 6 koronaviruse të tjerë, të cilët shkaktojnë katar ose rufra të stinës, dhe që janë të njohura për mjekësinë shqiptare. Nuk është diçka e panjohur. Si e thonë, në atë panel, në shtator do të shtohet patjetër dhe COVID-19, i cili është një infeksion i cili do të vazhdojë tek njerëzit, do të transmetohet në mënyrë komunitare, derisa të vijë dita që një pjesë e madhe e popullatës të jetë imunizuar prej saj, derisa nëse është e mundur të zbulohet një preparat antiviral specifik, ose ajo që është më e rëndësishme, vaksinimi e popullatës nëse do të ketë një vaksinë të efektshme ndaj këtij virusi. Doktor Kalo, do të thonë, kjo valë e shtatorit nuk do të jetë më e rëndë se vala që po kalojmë, ose që jemi duke kaluar. Ajo valë duhet me kujdes, do të jenë epidemiologët dhe virologët, ato që do të sqarojnë në numrin e madh të smurve, sa përqind do të përbëj COVID-19 në numrin e tërë të viruseve, dhe mos harrojmë një fakt tjetër. Në verë qarkullojnë shumë infeksione virale, të cilët njihen nga mjekësia e përgjithshme, pediatrit, infeksionistët, mjekët e familjes, ato që quhen griprat e verës ose efet 3-4 ditore. Dhe pikrisht midis këtyre viruseve ose këtyre virozave që njihen tashmë prekohshme në verë, mund të ketë dhe prej tyre që të kalojnë një COVID në formë subklinike ose me simptoma të pakta klinike, se mund të thuhet më qartë, dhe që fatmirësisht do të fitoj dhe imunitet në këtij infeksioni. Por kjo nuk do të thotë që ne të heqim dorë nga këto zakone, këto rregulla të mira të sjelljes shoqërore që fituam këto 2 muaj, pavarësisht jo me shumë dëshirë. Qartë, doktor, ju jeni në vijën e parë të frontit të kësaj që ne të gjithë po e quajmë luftë, në kuptimin që jeni brenda në spital. Po me çfarë mjekimi ndiqen të sëmurët brenda në spital? Domethënë, Shqipëria çfarë modeli po ndjek në paketën apo në protokollin e mjekimit? Kam parasysh që kemi dëgjuar vende të ndryshme ndjekin mjekime të ndryshme, flitet për disa medikamente që po kanë efekte gati të themi të mrekullueshme. Po Shqipëria ku është? Publiku e ka qartë, se kam shprehur disa herë në televizor ndryshëm, po e shpreh sot në ekranin tuaj, që ne gjithmonë marrim për bazë ato medikamente ose në protokollet tona që janë të tashmë depozituar në drejtorinë, ministri edhe më lart, medikamente të cilat janë treguar të efektshme në praktikën botërore, duke filluar nga Kina, zbritur më poshtë Korenë e Jugut, në Australi, në Iran, në Gjermani,
më shumë në Itali, sepse është më afër nesh, edhe kemi mundësi komunikimi më të madh në Gjermani, në Angli, në Spanjë, në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por gjithmonë duke patur parasysh që ndaj COVID-19 nuk ka një terapi specifike antivirale. Gjithmonë merren parasysh intuita e mjekut dhe rezultatet konkrete në praktikën klinike të shumë medikamenteve, të cilat për ngjasim të strukturës virusit me viruset tjera ku ato kanë dhënë efikasitet, atëre përdoren këto smur mbasi kalohen, skrinohen shumë mirë të smur dhe mbasi merret një konsensus prej tyre për përdorimin e tyre. Dhe një pyetje tjetër, çfarë bëhet me ata që dalin nga spitali që quhen të shëruar? A ndiqen mëtej, a statistikat deri tani për çfarë flasin? Janë raste suksesi, kanë pasoja? Fatmirësisht duhet kemi parasysh që çdo i smur që del nga spitali me kulturë negative, pra tampon negativ, vetë izolohet përsëri në mjedisin familjar, aty ku është e mundur, nëse jo në strukturat e karantinimit dhe për 14 ditë tjera, për të evituar mundësinë në thonjza të rigjallërimit infeksioni nëse ka pasur një virus ose, si thon, një grumbull virus të fshehur diku në qelizat e organizmit. Ato ndiqen rregullisht nga epidemiologët dhe mjekët e familjes. Pyetja e fundit për ju, profesor, sonte është, para 2 javësh afërsisht është njoftuar që do të filloni dhe analizat serologjike dhe fillimisht do të filloni me grupet më vulnerabël, në radhë parë mjekët, personeli dhe konkretisht ju. Ju e keni bërë në spitalin tuaj, ju personalisht e keni bërë këtë analizë? E kemi bërë dhe është gjithë personeli i shërbimit infektiv që është në linjë e parë ka bërë një analizë të tillë. Në prononcimin, në takimin që kemi bërë direkt me kryeministrin e vendit, profesor Andi Koraqi, i cili merret bashkë me ekipin e tij me këto ekzaminime, ka dhënë dhe rezultatet paraprake të këtyre testimeve. Dhe do të vazhdojë në masë kjo lloj analize apo është ende një vendim për të marrë? Patjetër, sepse fillimisht testohet testi, sepse ka teste të ndryshme të prodhuar nga prodhues të ndryshëm me sensibilitet ose ndjeshmëri të ndryshme. Ne ose ekipi që po merret krahason testin me ato të smur që tashmë janë të provuar me biologji molekulare që janë pozitiv për të parë sensibilitetin dhe rezulton sipas asaj që profesor Koraqi u shpreh, të jetë një test mjaft i besueshëm dhe më pas ky testim pastaj do shtrihet në një numër të tillë për të ditur praktikisht se sa është shkalla e imunizimit të popullatës nga një infeksion i kësaj natyre. Dhe një pyetje fare të fundit dhe shkurt përgjigjeni lutem. Profesor, a do të duhet që në të ardhmen të heqim dorë nga zakoni 1000 vjeçar i dhënjes dhe shtrëngimit të duarve me njëri tjetrin apo këtë ende s'mund ta themi? E mira është për sa kohë që ende nuk e kemi të hequr nga shpina një infeksion të kësaj natyre dhe një përshëndetje me kokë është e mjaftueshme. Faleminderit profesor Kalo që ishit sot me ne në edicionin qendror të lajmeve. Ne do të ecim mëtej. Qeveria ka paguar miliona për furnizimin me ushqim të spitaleve, por pacientët ankohen për vaktet që konsumojnë. Ministria e Shëndetësisë është akuzuar nga opozita për mungesën e transparencës dhe një ndër tenderat mbi të cilin ngrihen hije dyshimi është edhe ai i furnizimit me ushqim në qendrën spitalore Nën Tereza. As karantina dhe as izolimi nuk e ka ndaluar Ministrinë e Shëndetësisë që në këtë periudhë të fatkeqësisë natyrore të firmos disa tendera që arrin shuma në miliona euro. Ndërkohë që vendi po përballet me një situatë të vështirë ekonomike për shkak të pandemisë dhe paralizimit të bizneseve, fondet me miliona euro po kalojnë nga Ministria e Shëndetësisë te kompanitë private, për më tepër përmes tenderave sekret. Alarmi është ngritur nga opozita e cila ka kërkuar që SPAK të hetojë këto tendera ku mungon transparenca. Ish-ministri i Shëndetësisë Petrit Vasili është shprehur për Vizion Plus se në këtë periudhë po vidhet edhe ushqimi pacientëve ku sipas tij është dyfish krim. Çdo element që ka të bëjë me grabitjen edhe të ushqimit të pacientëve është më shumë se sa krim, është 2 herë krim. Njerëzit kishin uri në një spital ku ngarkesa kalorike duhet ishte maksimale pasi organizmat atje lodhen, vuajnë sepse ndeshen me një patologji si Covidi që kishte komplikacione të mëdha. Komentet duhet ishin tepërta. Çfarë u mor masa? Masa ishte të përpiqeshin të mbyllnin gojën, përpiqeshin gjithmonë të dezinformonin të kundër dhe të tregonin që ne po na biem qafë kohë. Tenderat janë zhvilluar në QSUT, në Spitalin e Traumës dhe në spitale rajonale, ku ushqimi që serviret sipas denoncimeve të qytetarëve është skandalos. Vaktet janë të pakta në sasi dhe nuk korespondojnë me paratë që kompanitë kanë marrë nga Ministria e Shëndetësisë.
Pas takimeve me shoqatat e biznesit të vogël dhe të turizmit, drejtuesi i opozitës Lulzim Basha ka biseduar edhe me përfaqësues të Këshillit të Agrobiznesit shqiptar. Ata i përcollën, pra përfaqësuesit e agrobiznesit i përcollën opozitës shqetësimin se në kohën e pandemisë prodhuesit nuk arrin të shesin produktet dhe po konkurrojnë nga importi. Basha shprehu mbështetjen për kërkesat e fermerëve dhe sektorit të agrobiznesit, duke theksuar se për përballimin e krizës qeveria duhet të vendosë, sipas tij, barazimin e TVSH-s për të ndihmuar prodhimin vendas dhe fermerët që kanë pësuar goditje nga pandemia, të përfshihen institucioni i mikrokredis në skemën e garancisë sovrane dhe të rrisë financimin me grante për të gjithë fermerët shqiptar. Sipas opozitës, me mënyrën se si po e menaxhon qeveria situatën, pandemia e COVID-19 do të shndrohet në pandemi ekonomike 2020. Bizneset kryesore përgjatë lungomares në Vlorë kërkojnë ndryshimin e orareve të vendosura nga qeveria. Përfaqësues të biznesit thonë se njerëzit duhen lejuar që të lëvizin edhe në mbrëmje, në të kundër dyqanet mund të mbyllen pasi nuk mbijetojnë dot. Rreth 35 operatorë turistik që ushtrojnë aktivitetin pranë lungomares në Vlorë kanë kundërshtuar draftin e Ministrisë së Turizmit për nisjen e sezonit veror. Ata depozituan pranë Bashkisë së Vlorës dhe prefektit një letër ku kërkuan rishikim të fashave të orareve. Sipas tyre, orari i vendosur nga autoritetet 5:30 deri 17:30 nuk është i përshtatshëm pasi gjatë kësaj kohe nuk ka klient. Kërkesa e dytë është pjesa e distancimit social. Distancimi social me protokollin që jemi njohur ne është ekstremisht shumë i pa arritshëm dhe i pa realizueshëm që ne të operojmë. Ne jemi biznese kryesisht që të gjitha në total, të cilat shfrytëzojmë pjesën që kemi në zotrim, po dhe pjesën që marrim në përdorim. Dhe një plan biznes kur bëhet në bazë të klientelës që ne kemi. Në momentin që ne kemi këtë distancim, ne nuk operojmë dot. Operatorët turistik kërkuan gjithashtu zerim të taksave vjetore, ndryshim të tarifave dhe shfrytëzimin e hapësirave publike, si edhe lehtësim të masave mbi praktikat personel klient. Ata paralajmëruan se nëse kërkesat e tyre nuk merren parasysh, atëherë do të pezullojnë aktivitetet pasi fitimi nuk i justifikon shpenzimet. Bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Zgjedhore, Damian Gjiknuri, thot për Vizion Plus se mazhoranca dhe opozita do të rinisin të hënën dialogun për çështjet e mbetura pezull. Shumica, sipas tij, ka të gjithë vullnetin për të shqyrtuar kërkesat e Partisë Demokratike që lidhen me administratën zgjedhore apo përbërjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Por në çdo rast, sipas tij, do të merret një opinion nga OSBE ODIR. Këshilli politik do të mblidhet të hënën për të rinisur dialogun për reformën zgjedhore pas 2 muaj ndërprerje për shkak të pandemisë së koronavirusit. Bashkëkryetari socialist i Komisionit të Reformës Damian Gjiknuri sqaron se një pjesë e madhe e punës teknike është kryer, por ka ende 2-3 çështje për të cilat palët nuk kanë gjetur një formulë kompromisi. Mbledhja besoj dhe synimi duhet të jetë se si do të zhbllokojmë, si do të ecim përpara për çështjet e mbetura. Dhe natyrshëm që këtu një rol deciziv duhet luajë ekspertiza e OSBE ODIR-it, e cila është ajo e cila duhet na udhëheqë dhe duhet të jetë udhërrëfyesi në gjetjen e zgjidhjeve të pranuara. Me çështjeve për të cilat opozita dhe mazhoranca nuk ka gjetur konsensus është edhe administrata zgjedhore. Socialistët këngulin se ka ardhur koha që partitë të qëndrojnë larg procesit të administrimit të zgjedhjeve, por demokratët janë kundër, pasi për ta administrata publike kontrollohet nga socialistët. Nëse duam të bëjmë ndryshim radikal në administrimin e zgjedhjeve, duke u nisur që edhe problemi themelor në Shqipëri ka qenë futja e duarve nga ana e partive në procese zgjedhore, e vetmja zgjidhje do të ishte një administratë zgjedhore profesioniste e pavarur nga asnjë parti politike, as e imja, as e kundërshtarit. Këshilli politik ende nuk ka diskutuar ndërkaq formulën e re të një KQZ-je me 3 organe. Por mazhoranca është e hapur për të gjetur kompromis me Partinë Demokratike LSI-n, pavarësisht se ato janë jashtë parlamentit. Ne jemi të gatshëm për të gjetur një çdo lloj formule kompromisi që natyrshëm opozitat ndihet shumë komode për sa i përket menaxhimit të administratës. Ne këta njerëz nuk duhet të jenë thjesht të çohen si përfaqësues partisë aty, duhet mos keq kuptohemi. Për të depolitizimit të administratës zgjedhore e futjes së teknologjisë në zgjedhje, një nga synimet e reformës është edhe drejta e migrantëve për të votuar aty ku jetojnë,
një proces që duket se kërkon kohë. Mendoj që është pak herët dhe kërkon shumë garanci për sa i përket votës në distancë, identitetit, ndarjes së listave zgjedhore për kush do të jetë emigrant. Pra, është një proces që kam frikë se kërkon më shumë kohë dhe personalisht nuk besoj se mund të jemi gati. Bashkëkryetari socialist i Komisionit Reformës Zgjedhore Damian Gjiknuri beson se i gjithë procesi i negociatave mund të mbyllet brenda këtij muaji nëse ka vullnet politik, por t'i lënë më pas kohë parlamentit të diskutojë e të miratojë kuadrin e ri ligjor për zgjedhjet. Gjykata e Strasburgut i ka dhënë të drejtë qeverisë duke mbështetur skemën aktuale të kompensimit financiar. Vendimi i sotëm i Strasburgut rrëzon pretendimet e pronarëve për kompensime të mëdha për toka që kanë ndryshuar llojin apo zërin kadastral ndër vite. Pronarët shqiptar humbën betejën kryesore për të drejtën e kompensimit të pronës në gjykatën e Strasburgut. Kjo gjykatë ka dhënë të drejtë qeverisë shqiptare, e cila në 2015 bëri disa ndryshime ligjore, ku më thelbësori ishte se pronarët do të kompensoheshin në bazë të zërit kadastral të pronës të regjistruar para periudhës së komunizmit. Në një njoftim për shtyp në faqen e gjykatës evidentohet se kërkesat e pronarëve ishin të papranueshme, ndërsa cilësohet si efikase skema e miratuar nga qeveria. Vendimi është përfundimtar. Kjo vendimarrje erdhi dhe si një përgjigje ndaj çështjes së Manushaqo Putos dhe të tjerëve kundër Shqipërisë. Por në vendimin e fundit gjykata ka vendosur një kusht. Ajo çmon se kjo skem në disa raste do të rezultojë në nivele shumë të ulta kompensimi për disa ish-pronar në krahasim me legjislacionin e mëparshëm. Për të shmangur këtë barrë për pronarët, këta të fundit do të kompensohen jo më pak se 10% e vlerës së pronës sipas zërit aktual kadastral. Por çfarë parashikon kjo skem? Shumë prona ndër vite kanë ndryshuar statusin e tyre. Disa kanë qenë tok ar dhe janë kthyer në truall. Ndryshimi i këtij statusi shoqërohet edhe me rritje të vlerës së pronës. 1 hektar tok ar ka një vlerë shumë herë më të vogël se ajo truall. Vitet e fundit shumë prona janë regjistruar si truall për efekt ndërtimi, çka do të thotë se efekti kompensimit do të kërkonte miliarda euro për shtetin për 26.000 dosje që presin kompensim. Dhe qeveria vendosi që të marrë për bazë statusin e pronës sipas zërit të parë kadastral të regjistruar para periudhës së komunizmit, ku sigurisht toka truall ka qenë shumë më e pakët. Mbytyja me gaz është shkaku i vdekjes së 3 personave të së njëjtës familje në një fshat të Beratit. Një burr 75 vjeçar kishte hyrë të pastronte pusin e shtëpisë, por hasi në një xhep gazi natyror. Në ndim të tij shkuan djali dhe nipi, por fatkeqësisht asnjë prej tyre nuk arriti të mbijetojë. Një ngjarje tragjike ndodhi sot në fshatin Dushnik të Beratit, ku humbën jetën 3 pjesëtarë të një familje. Kamber Hoxha, 75 vjeç, së bashku me djalin e tij, Neimin, 46 vjeçar, si dhe nipin Gentian Golashi, 45 vjeç, u asfiksuan ndërsa ishin duke pastruar pusin në oborrin e shtëpisë. Familjarët i thanë policisë se i pari që hyri në pus ishte i moshuari, por ai është përballur me një xhep gazi duke mbetur i asfiksuar. Në ndim të tij shkuan menjëherë djali dhe nipi, por edhe ata fatkeqësisht u bllokuan brenda. U desh ndërhyrja e forcave zjarfikse dhe policisë për të nxjerrë trupat e pajet nga pusi. Patën vështirësi ekipet e zjarfikse dhe policisë për t'i nxjerrë nga pusi dhe për t'i respektuar si njerëz. Në momentin që ne bëm gjitha përpjekjet për t'i çuar në spital dhe për t'i rikthyer në jetë, ishte e pamundur për arsye se të 3 arritën në spital në gjendje që humbur jetën. Sipas policisë, i moshuari kishte hyrë në pus për të bërë pastrimin e tij dhe gjatë punës ka provokuar rrjedhjen e gazit, çka i mori jetën atij, djalit dhe nipit. Është ndarë nga jeta në moshën 84 vjeçare arkitekti, shkrimtari dhe piktori i njohur Max Velo. Ai vonte prej kohësh nga anemia e theksuar dhe ishte i shtruar prej disa ditësh në qendrën spitalore universitare në Tiranë. Pas ndarjes së tij nga jeta ka reaguar kryeministri Rama dhe presidenti i vendit Meta. Velo lindi në 1935 në Paris dhe familja e tij u rikthye në Shqipëri në qytetin e Korçës. Pasi mbaroi gjimnazin, ai vazhdoi studimet pranë Institutit Politeknik për Inxhinieri Ndërtimi. Vitet 78-79 është periudha më e vështirë e jetës së tij pasi u arrestua dhe u burgos nga regjimi komunist. Max Velo njihet edhe si piktor dhe autori një sër botimesh si Kokëqethja, Palltoja e burgut, Thesi i burgut, paralele për arkitekturën dhe të tjera vepra.
Qytetarët që kanë aplikuar për karta identiteti dhe pasaporta para datës 9 mars mundet tani t'i tërheqin dokumentet e tyre. Por nga eva tjetër, çdo person që dëshiron të aplikojë duhet të rezervojë orarin online. Ka rinisur puna për shpërndarjen e pasaportave dhe kartave të identitetit, aplikimi të cilave është kryer përpara shpalljes së gjendjes së fatkeqësisë natyrore. Që të gjithë ata të cilët kanë aplikuar për një kartë apo pasaport mund të paraqiten për tërheqjen e saj pasi të lënë orarin përkatës të takimit me zyrat e shpërndarjes së këtyre dokumentave. Ndërkohë që ka filluar aplikimi për karta të reja dhe pasaporta të reja, aplikim i cili kryhet pranë zyrave të koncesionarit dhe pranë zyrave të komisariateve të policisë. Duke filluar nga java e ardhshme, të gjithë qytetarët që duan të aplikojnë për dokumente të reja biometrike, duhet të rezervojnë online orarin e paraqitjes në zyra për të shmangur grumbullimet. Dua të theksoj që për të evituar radhët dhe për të evituar mundësinë e infektimit me virusin COVID-19, është menduar që aplikimi të bëhet vetëm pas caktimit të orarit përkatës të kohës paraqitjes të qytetarëve pranë zyrave të aplikimit, dhe për këtë, duke filluar nga java tjetër, do të jetë në dispozicion një aplikacion i cili i mundson qytetarëve të aplikojnë duke caktuar paraprakisht orarin e paraqitjes pranë zyrës përkatëse. Ministri Lesha i theksoi se rezervimi i orarit është kusht i domosdoshëm. Në të kundër, qytetarëve nuk do t'u ofrohet shërbimi. Pandemia po i detyron sipërmarrësit që të ndryshojnë edhe mënyrën e të bërit biznes. Kompani që tashmë janë hapur detyrohen të respektojnë protokollet e sigurisë për të ruajtur punonjësit. Realiteti post-pandemi po nxit një sjellje të re qytetare më të kujdesshme në përditshmërinë tonë, ndaj dhe institucionet shtetërore kanë nisur ndërgjegjësimin kryesisht të bizneseve. Që si mbajtën se të pengone, prandaj, se unë aty kam, jam po shumë të shofësh. Edhe dorashka ti ndrej për ditë, ja se ti kam edhe unë të drejtën, edhe unë nuk i duroj dot, po jam zgjuar të vaj. Numri 2 i Ministrisë Financave Blinda Ekonomi ka kryer inspektime në terren tek disa subjekte tregtare, ku është konstatuar se jo në të gjitha rastet respektohet protokolli i sigurisë për mbrojtjen konsumatore. Jemi në rrugën e Mysymshyrit dhe pa në disa raste që nuk zbatohet protokolli siç duhet, pasi klientët futen në ambiente pa maskë, pa doreza, ndonjëherë ka raste ku vetë punonjësit e shërbimit, pra punonjësit e biznesit nuk e mbajnë maskën në mënyrën e duhur. Dhe ne i këshilluam edhe një herë qytetarët duke i orientuar ata që në rastin tjetër do të ketë penalitete dhe do të ketë masa, pasi ne nuk mund të rrezikojmë jetën e qytetarëve. Nga muaji prill, qeveria ka lehtësuar zhvillimin ekonomik, duke bërë që shumica e bizneseve të rikthehen punës, por paralelisht me këtë hapje masat parandaluese duhet jenë pjesë e punës së bizneseve, pasi inspektorati i mbikëqyrjes së tregut do të jetë në terren për të monitoruar. Këtu përfundon edicioni qendror i lajmeve për sot e enjte 7 maj. Edicioni i radhës do të jetë rreth orës 23, kurse mbas pak vjen emisioni Fake Off me Gonin dhe me Jeffrey. Kaloni mbrëmje të këndshme.